Së urej, edhe pse ndoshta shumë kush mendon se duhet pas gjithçkaje që ndodhi mes nesh, duhet ishte e lehtë të mbushja zemrën me zemërim. Por unë nuk di ta bëj këtë zemra ime e një vetëm dashurin që të dha dikur dhe kujtimet që mbetën pas. Kur u largove mendova se bota ime u shen, çdo rrugë më kujton të ty, çdo këngë kishte zërin të, dhe çdo ndërrëmje sillte malin që nuk më linte. Të flija, prisja një telefonat, një mesazh, një arstejo që të më binte se gjithçka ishte vetëm një keq kuptim. Por ditët kaluan dhe heshtja u bë përgjigja jote. kam qarne të tëra duke pyetur vetëm ku gabruam. Mos val nuk të desha mjaftëshëm, apo jeta kishte planet të tjera për ne. Nuk gjeja përgjigje, mësova vete nëse jo çdo dashuri është destinuar të zjas për gjithmonë. S'të urej, sepse urrejtja do të thoshte që zemra ime është mbushur me rësirë. Unë nuk dua ta mbaj atë bar, dua të kujtoj buzëqeshjen tënde, dorën që më mbante por, dhe premtimet që dikur i besua me gjithë shtirt. Edhe sot kur dëgjoj emrin tënd, zemra më ndalet për një qast. Nuk është olimpja e dikurshme, por një maliqet që më kujton se dikur kam dashuruar me gjithë qenjen time. Dhe nuk pendohem për këtë, dashuria nuk është gabim, edhe kur përfundon. Nëse je i lumtur diku larg meje, shpresoj që jeta të buzëqesh. Nuk do të uroja kur të vuaja ashtu siç vojta unë, sepse dashuria e vërtet nuk kërkon hakmarrje. Ajo di të fal, edhe kur nuk arrin të haroj. Doshta një ditë do të takohemi rastësisht, do të jemi dy të huaj që njohin të kaluarën e njëri tjetrit. Do të shkëmbejmë një buzëqeshje të vogël dhe secili do të vazhdojë rrugën e vet, por brenda meje do të mbetet gjithmonë një pjesë e historisë sonë. S'të urej, sepse dikur ishe arsyeja pse buzëqeshja ishte ëndra ime, strehimi im dhe njeriu me të cilin doja të ndërtoja të ardhmen. Edhe pse ëndra u thye, nuk dua ta njollos me urrejtje. Do të vazhdoj përpara, do të mësoj të jetoj pa ty dhe të rindërtoj vetëm. Por gjithmonë do të kujtoj se dikur të desha sinqerisht, e ndoshta kjo është arsyeja më e madhe pse nuk do të mund të urrej kur. Një gjë që mund të them është s'të urej, thjesht më dhem që nuk mbetëm bashkë.